Përshëndetje të nderuar miq dhe mirë se vini në takimin ton të përditshëm me ditë pas dite. Jemi drejt për së drejti këtë të njëjtë këtu nga studio numër 1 Radio Televizionit Publik Shqiptar dhe në Radio Tirana 2. Sigurisht në panel jemi sot të njëjtë veklajt në Radio Tirana 2 jemi. Jemi sigurisht. Po mos ishim do e thoshim. Po kemi një ndeshje për shumë. Sot kemi në transmetim mirë se na erdhë një herë, kënaqësi. Kënaqësi që jam. Përshëndetje. Sot mirë shilesh këqen. Kanë bërë komplimente gjithë, unë, Klajdi, gjithë kushtë të parë sot. Faleminderit. Unë i bëra kompliment për flokët më shumë, për që shumë modelit. Kemi zhuar të ndryshën dhe do të anisim një njerë këtë emision të sotëm me një temi cila në fakt ka të bëjmë informacionin. Ka të bëjmë informacionin i cili në ditët e sotme qasja karshiti është vërtet shumë shumë e thjesht. Madje nuk ka qenë kur kaq i rëndësishëm ndoshta sa në këto momente në përmasa globale. Sigurisht me hyrjen e rrjeteve sociale, me krijimin e shumë faqeve, me opinione të ndryshme apo lajmet të cilat jepen me njëherë aty për aty, mundësia për të vërtetuar dhe për të patur vërtet një burim të sigurt informacioni është bërë gjithmonë e paarritshme, gjithmonë e më tepër. Madje duke marrë shkas për sa i përket keq informimit, lajmit të rrem, mjafton të marrim vetëm dy fakte dhe dy çështje globale, siç është ajo e vaksinave, që është njëra, që është dhe më e përfolura, ku janë krijuar faqe të tëra, të cilat tregojnë kundra fakte të çuditshme me atë që vetë shkenca apo po themi mjekësia po zhvillon, dhe ngroja globale që padyshim është kthyer në një ndër faktorët më të debatuar dhe më të diskutuar në ditët e sotme. Dhe sigurisht për të folur për këtë çështje, të cilën e ka përzgjedhur Klajt Korica, ne kemi marrë një spunto, delegacioni i Komunitetit Evropian në Tiranë është po themi duke punuar pikërisht në një instalacion më interesant. Pikërisht për këtë pjesë, për gjurmuar të vërtetën. Por jo vetëm ata, do të thënë ka disa nisma në Shqipëri, është faktoi.al, ka dhe të tjera që përpiqen. Dhe nga faktoi.al kemi kënaqësinë të kemi një kolege gazetare, e cila në fakt është shumë e përfshirë edhe me projekte të ndryshme kohët e fundit. Klodiana Kapo, përshëndetje, mirë se na erdhe. Gjithashtu edhe drejtuese, krijuese e faktoi.al, domethënë si është tamam faktoi.al. Mirë se ju gjeta në fakt, se ndihem mes mishë dhe mes shoqesh. Kësa. Kështu që është kënaqësi që jam sërish në televizionin publik. Faktori në fakt është një organizatë e krijuar tashmë prej 5 vitesh, është organizatë mediatike që merret me verifikimin e fakteve dhe që nuk operon vetëm në Shqipëri, po si organizata jon janë dhe në të paktën 80 vende të botës. Dhe sigurisht që kemi një organizatë më, që është një organizatë ndërkombëtare, e cila përfshin gjithë këto organizata të shpërndara në Ballkan, në Europë dhe në botë. Pjesë e saj apo je iniciatore? Faktori është pjesë e kësaj organizate të madhe. Dhe është krijuar, si thua, me ardhjen ose i gjithë ekipi para 5 vitesh është regjistruar në Shqipëri dhe faktoi operon në Shqipëri që prej 5 vitesh me një metodologji ndërkombëtare e cila është e njëjtë në të gjitha vendet e botës. Okej. Okay. Mendova mos kishte një qasje direkte në ardhjen e faktoi, pra duke qenë pjesë faktoi, si thua, ose ardhja ime në faktoi si drejtoresh apo si përfaqësuese e faktoi, ishte në momentin që mori jetë, po kjo është një nismë e USAID-it, e cila, po, ka një projekt i USAID-it nisur që në vitin 2018, dhe më pas në 2017 në fakt më sakt, dhe në 2019, si thua, shkaloi në fazën e dytë, që ishte hapja e kësaj organizate me këtë metodologji e cila njihet në gjithë botën. Dhe Lenida Halidhaj, psikologe, përshëndetje, mirë se na erdhe Lenida. Kënaqësi të kemi këtu sërish. E kemi ndarë mendje kur të kemi ty, të kemi ty, kur të kemi ty marrim motrën. Sepse jeni të gjitha në familje, fal Zotit për vetë se opinioniste shumë të mira për çështjet e rëndësishme që kemi patur këtu, por edhe shumë dashamirë se ka shi emisionin tonë dhe jemi vërtet shumë mirë. Faleminderit. Klajt, kemi bërë gati informim, keq informim, dezinformim, ka disa koncepte të cilat vazhdimisht njerëzit i përdorin dhe ndonjëherë dhe nuk i kuptojnë. Okay. Tani nisim një insert që shpjegon këto koncepte, shpjegon edhe një mënyrë filtrimi klishe që sugjerohet shpesh dhe më pas do flasim këtu në studio në Tryezë se si mund të realizohet ky filtrim dhe çfarë i bën trurit tonë, prandaj është Lenida sot. Çfarë ndikon ke, si ndikon ke ne? Le ta ndjekim. You are fake news. Go ahead. Fillojë të shihim. You go. Faktoi.al.
Në fund fare ishte kontrollo, shiko, verifiko, gjurmo, shtro pyetjet e duhura, pra 5 filtra për të marrë një informacion. Ti shënoj me A nuk është më e lehtë ta lexojmë dhe ta pranojmë siç është? Çfarë i bën trurit ton gjithë kjo mund për të marrë një informacion të sakt? Ka përfund efekte negative të një lajmi të rrem. Shembujt më konkret që ndoshta dhe mua personalisht më kanë dëgjuar ta studioj këtë si fenomen, ka qenë fillimisht tërmeti i 2019-s, nëse mbani mend, ka qenë një lajm që do të bjerë një tërmet në orën 11:35 me kaq magnitudë dhe shumica e njerëzve bllokuan rrugët, u përhap shumë panik i masë. Ky është një nga efektet negative të fake news, sepse panikos njerëz. Zakonisht impakt kanë këto lajme pak më dramatike, që vënë në risk jetën, shëndetin e individit, të familjarëve, qetësinë ose që kanë të bëjnë me të ardhmen, me problematika që kanë lidhje, siç e përmendët juve, me ngrënë globale, me vaksinat edhe me çdo gjë tjetër që individit i duket sikur i zbalancon, le të themi, ato përditshmërinë që ka dhe sigurinë që ka individi lidhur me shëndetin, me punën, me jetën, me çdo gjë tjetër. Dhe elementi tjetër ka qenë gjatë pandemisë, se normalisht kishte fat pafundësisht lajme që kishte shumë njerëz që vetvriteshin, kishte shumë njerëz që po i vrisnin mjekët nëpër spitale, kishte shtretër Një presion e shumë i madh psikologjik dhe një nga pyetjet që normalisht vjen, çfarë i bën mendjes tonë kur ekspozohemi ndaj këtyre gjëra. Mua për shkak të kujtohet që atëherë ankthi ishte jashtëzakonisht shumë i madh me këtë pjesën, sidomos të spitaleve, të mungesës oksigjenit, me këtë abuzimin e tmerrshëm të kësaj vaksinës, e cila do na ftiste, domethënë ishin shumë çfarë i bën mendjes tonë. Ankthi është një veprimtari e tillë. Ankthi është një nga elementët kryesorë që është tek pasojat psikologjike që kanë fake news. E para, individi nuk është i mësuar. Gjithë ato faktet, ato elementet që neve duhet i kemi parasysh kur lexojmë një lajm, se një nga elementet kryesorë të një lajmi që duhet të jetë i faktuar, do thotë që duhet të ketë paktën dy burime nga ti e ke marr. Pra është një gazetar ose edhe më tepër, dy ose më tepër burime, dhe ti ta kesh të lexuar në një redaksi e cila ku ka në përmbajtje gazetar dhe jo thjesht individ të tjerë. Jo ideale, kjo duhet të jetë standardi faktikisht, domethënë në ndërhyja vetëm një sekondë, domethënë rasti që ju sollët, rasti i tërmetit, për shkak se është një rast tipik në fakt për ta sjell. Kur ti bën keq informim ose dezinformim, zakonisht lidhet me një ngjarje reale. Pra, ngjarja është reale dhe dezinformimi dhe keq informimi ndodh me foto, pra ose me foto ose me video. Me pjesa e titujve dhe nga ana tjetër me pjesën emocionale. Do më janë të gjithë të katër elementët që përdoren për të gjitha fushatat e dezinformimit, për keq informim që bëhet. Ti e di shumë mirë diferencën keq informim dhe dezinformim. Pra, ai lajmi për shembull u justifikua sikur ishte pa dashje, pra ai nuk e mori përsipër, kurse dezinformimi pastaj është gjë. Keq informimi ka të bëjë në rast se unë si qytetar e kam parë këtë lajmin dhe unë e shpërndaj. Dhe nuk e di është e vërtetë. Po jam pa dashje pjesë e këtij informimi, sepse unë e besoja atë gjë dhe unë e shpërndaj. Kur ti bën dezinformim, ti je shumë i qartë. Ti je shumë i qartë, siç thotë mesazhi yt i saktë. Që ti do të shpërndash, që mund të jetë po. Nuk ka lidhje me pushtetin, mund të lidhet me biznesin, mund të lidhet me grupe të caktuara, individësh që kanë interesa të caktuara, të cilët duan të shpërndajnë këtë mesazh. Ku duhet themi që ne e shprehim shpesh me pjesën sanduiç, ku gjysma është e vërtet, gjysma është e pavërtet, ky sanduiçi të jepet për të ngrënë edhe për të shpërndar, dhe ti nuk e kupton të vërtetën dhe të pavërtetën, se unë mund të them një fakt, dhe kush e vërteton që ky fakti në gjithë të ngjarjen është e bën këtë ngjarjen të vërtetë, se mund të ketë edhe tre fakte të tjera që nuk janë zbuluar dhe të ndryshon konteksti. Këtu është puna e gazetarit dhe këtu është metodologjia që ne kemi që nuk lë shtek, që ajo çfarë konkluzione që ne i japim të jetë i vërtet, i pa vërtet. A nuk është më thjesht për një individ që është në shtëpi, të marrë atë lajmi siç ti vi, dhe mos të bëj ato 5 hapat pra ta lexoj, të krijoj pyetje për individin. Shiko, individi në botën e digitalizimit apo në botën e rrjeteve sociale, patjetër që ne themi që duhet jetë kritik, sepse çdo kush poston, çdo kush prodhon, pra nuk ka këtë filtrin që ka qenë ose që duhet jetë në për televizione, ku gazetari mban përgjegjësi, ku redaktori, redaktori dhe pronari medias, ka qenë burimi i lajmit duhet ishte nga dy burime të sigurta, duhet bëlla faqe e fakte. Pra kemi pasur këtë gjë sër që shkonim drejtorit ton na thoshte ke marrë krahun tjetër për të vërtetuar se tani vetëm hidhe aty. Kështu që tani fakti që çdo kush mund të hedhë nëpër kanalet
se interneti është një gigant i madh dhe gjithkusht. Kanalet e tyre fiksionat dhe personale. Pra është po, është e pa mundur që ti ta filtrosh dhe duhet t'i eshtë ti si konsumator i kujdeshëm. Se nga nga tjetër ne themi informimi është për të mirën publike, pra ti informon, sepse kjo është detyra jote të informosh sakt, po tani informimin po e bën çdo kush, ndaj ti do të kesh. Pra nuk është justifikim ky skam nerva dhe let vi çat vi informacioni, duhet filtrosh veten tënde sepse po nuk është vetëm burim dezinformimi, është ajo që ne themi brainwash i mendjes, sepse një ne po dëgjojmë një informacion, pra thjesht një viktim, po shpërndahet nga kanalet të caktuara, të cilat janë për këtë qëllim dhe ky informacioni pastaj vënë në dyshim kush është e vërteta apo e pa e vërteta. Si është njëherë e pa vërteta është më e bukur se e vërteta. Do vinë kjo pjesë, sepse ajo është e vërtetë. Raporti midis keq informimit dhe dezinformimit në vendin tonë, ti si e sheh? Për mua janë të dyja. Të dyja janë, po kush? Nuk pra, për mua njerëzit e kanë shumë e thjeshtë ja, po t'jap një shembull aktual. Ne kemi ngjarjen tani në Turqi? Po. Është pamja e cila shëmbet, shëmbet palati. Në fakt, nga kolegët tanë që janë në Turqi, ata vinë dhe na notifikojnë dhe thonë palati është i vitit 2020, është më i mirë. Vitën përpara për tërmeti, më të pamja me. Një gjë ndodhi në tërmet, ka varin e fortë. Nuk është pa palati që rrëzohet, nuk i përket këtij momenti. Pra, ose për shkakun gjatë pandemisë patëm pafund video edhe kolona e Kosovës që vinte në Tiranë. Pra, qëllimi në rrjetet sociale, kur ti prodhon një foto me një mesazh i cili të ngjall emocion, keqardhje, që ti do ta ndash, që ti do të situash, që ti në fund të ditës merr më shumë klikime dhe të bësh virale në gjithë pjesën. Tash përndash ajo në të tilla raste duhet të jesh i kujdesshëm dhe të dyshosh. Tani në rastin e pandemisë për shembull, për faktet treguan që rreziku nuk ishte më thjesht keq informim apo çështje e themi lavazhit të dhurës. Dezinformimi bëhej me qëllim. Por ishte risku ishte për jetën. Kjo është pyetja pra, bëhet padashje shpesh në Shqipëri apo bëhet me qëllim? Jo, risku ishte për jetën, është për klikime, është ajo që thot Santa, është për qëllime të caktuara që ti të besosh diçka, është për të tërhequr vëmendjen nga një gjë në një gjë tjetër. Për të rritur audiencën për shitje. Po, për angazhimin. Ne së fundmi kemi pasur, domethënë dhe është e paimagjinueshme, unë nuk e besoja dot. Ne jap shifrën nëse ka. Pa të dhënë shifra, po po të jap një rast konkret, ishte rasti i një mjeku, i cili mjeku, i një personi i cili ishte vetëm për mjek, që thoshte në rast e juni të smur me kancer, duhet pini vajgur. Dhe te onkologjiku kishte njerëz të cilët kishin pirë vajgur për të kuruar. Pra, niveli i edukimit të njerëzve nuk është në një mëso. Niveli aksesit të informacionit nuk është, ndaj duhet kemi kujdes pra të çfarë thuhet dhe çfarë shpërndahet. Ekspozimi kërshi keq informimit dhe dezinformimit arrin të ndahet në Shqipëri nga njerëzit. Nuk sa e rrezikshëm është? Nuk arrin të ndahet nga njerëzit sepse duhet kemi parasysh, njerëzit që punojnë në media kanë pak më tepër informacion, se të dallojnë një lajm nëse është i rrem ose i pavërtet. Nga ana tjetër, jo të gjitha kanë atë kohë mbi gjitha sepse me këtë revolucion digjital ne kemi çdo gjë në telefon, vetëm thjesht mjaftohemi me një foto, me një video, pra çdo gjë po bëhet akoma dhe më e thjeshtëzuar, pikërisht për të tërhequr vëmendjen tonë, sepse ne jemi njerëz që funksionojmë anë të shisave, me të parë, me të dëgjuarit, edhe shumica e mediumeve, nuk po them vetëm të mediave tradicionale, gazetat, televizionet, por edhe portalet që përgjithsisht nuk janë aq shumë të kontrollueshme, edhe nuk i respektojnë shumë rregullat e etikës, punojnë shumë me stimulimin e shqisave, me anë të dëgjuarit, me një foto, me një kryetitull i cili të ngacmon, sepse automatikisht si njëri të ngjallet interesi, ke kuriozitet kur të shohësh në një lloj gjëje pak dramatike ose diçka që mund të rrezikojë ndoshta jetën. Edhe në këtë morinë e përditshmërisë që ne kemi vazhdimisht për bërë shumë gjëra, sigurisht që ne bijem prej e një lajmi shumë të shpejtë, sepse nuk kemi aq shumë kohë ndoshta për t'i lexuar, edhe tek studentët ne e hasim këtë lloj problemi, sepse nëse duhet të lexoj një studim, një artikull shkencor, mjaftohen me abstraktin që është thjesht një ekstrakt i gjithë atij studimi që ndërkohë të jep shumë më tepër informacion. Pra, është kjo teoria e pafund informacioni që na bën neve të pak të vështirë për të filtruar ato lajmet që hasim. Dhe mbi gjitha shpeshherë këto lajme i vishen edhe mediave të cilat e kanë ndërtuar tashmë imazhin e tyre, nuk po flasim për media shumë media që kanë shkitur nga një lajm për shembull i marr nga Filan Media për këtë pjesë. Njerëzit kanë tendencën që të besojnë për shembull në një emision standard kudo nëpër mediat shqiptare mund të ftohet një ishte para disa kohësh një ginekolog i cili ajo është mënyra se si bëhet virale dhe më pas keq kuptohen shumë fjalë
të tilla, por krijon një lloj impakti. Ideja është se ajo intervistë merret si lajm nga një portal i cili në mënyrë dashakeshe për interesin e tyre për të dhe kjo gjë më pas keq interpretohet nga shumë njerëz. Kjo është një gjysmë e vërtetë, pra se ka një të vërtetë që ai e ka thënë, informimi është ne kemi lajme të rrema, lajme të rrema që lidhen me deklarata apo me ngjarje që nuk kanë ndodhur fare dhe këto duhen verifikuar se në momentin që shpërndahen nga dhjetra media online, kjo është lajmi i rrem dhe nuk e çfartua. Ke lajme që lidhen me keq informim apo me dezinformimin që janë me dashje për shkak të klikimeve, për shkak të audiencës. Edhe për manipulim, edhe për manipulim apo për të bërë keq dikujt, sepse ndodhe kjo. Po. Dhe është shumë e lartë për shkak të numrit të lartë të portaleve, po nga ana tjetër edhe për shkak të këtij të le të themi fitimeve që sjell kjo bota virtuale, edhe të influencës që sjell bota virtuale. Dhe ne themi qytetarët, po unë jam shumë dakord qytetari ka humbur qëllimi të vërtetës, pra ka humbur qëllimi i gazetarisë. Donë gazetarët duhet informojnë. Edhe duhet hapin sa dyer që qytetarët nuk i hapin dot. Duhet thonë sa të vërteta, të cilat u shërbejnë atyre, u shërbejnë qytetarëve, se për këtë kemi zgjedhur të bëjmë gazetari. Në momentin që ka ndryshuar kjo qasje, në momentin që çdo kush mund të informojë sepse janë rrjetet digjitale, ti do ta humbësh. Edhe vrapon për të informuar për shkak se ka frikë se mos shterroj lajmi dhe do ta japi sa më shpejt dhe kur nuk e ka burimin e plotësh. Dhe ky faktor që ndikon, po dëmi është shumë i madh. Pra dëmi, se kjo hynte pjesa e kodit të etikës, e përgjegjësisë personale, e integritetit personal, e asaj çfarë ti do të arrish në fund të ditës. Plot, duhet të pyes diçka. Përgjithsisht mediat kur flasin për veten e mohojnë dezinformimin apo keqinformimin. Kuptimin që bëjnë sikur nuk ekziston, sikur ne jemi të pastër dhe kështu. Ke faktoje ka një qasje ku ke 4 kategori. Dhe njerëzit mund të zgjedhin dhe mund të zgjedhin të klikojnë. Jo, faktometri, pra faktometri, faktoi ka misionin kryesor i faktoi, është verifikimi i premtimeve, deklaratave të politikanëve, pra zyrtarëve të lartë, dhe se si shpenzohen paratë publike. Dhe është shumë i rëndësishëm, sepse lidhet me mirëqenien e njerëzve. Lidhet me llogaridhënien dhe me transparencën. Dhe ne, kur bëjmë verifikimin e deklaratave, është për të, dhe pasi kemi thënë që është e pavërtet, brënda shkrimit i ketë të gjitha të dhëna dhe evidencat ose burimet e duhura që ne na kanë çuar në atë konkluzion. Tani, unë nuk them dot, unë do isha shumë e lumtur që ne të ishim një vënd ku premtimet të ishin të mbajtura dhe deklaratat të ishin të vërteta, se do thoshim që jemi në Suedi, në Hollandë, apo në një vend, po do ishim shumë mirë dhe do ishim gjithë shumë të lumtur, ku problemi më i madh është nëse një huligan të bërtet ty si gazetar dhe nuk ka asnjë lloj nga këto problemet e mëdha që kemi ne, nuk jemi. Megjithatë, është një instrument për të nxitur edhe për të rritur transparencën, por edhe për të informuar dhe edukuar edhe të qëndrojmë aty standardit të gazetarëve dhe të gazetarisë cilësore. Po jo ndarja që bëni e vërtet, e pa vërtet, është faktometri, pra ne aty bëjmë deklarata nëse po, pra kategorizohet në një. Ne, se mund të jetë gjysmë i vërtet, pra një premtim është i mbajtur apo i pambajtur, një deklaratë mund të jetë gjysmë i vërtet. Njerëzit shumë, këtë duhet të di. Kur hapim faqen, këtë të dhëm pak a shumë e ke, nuk di do të them njerëzit çfarë klikojnë më shumë, sepse është si thua është një matje që ajo çfarë ne shohim është që njerëzit kanë humbur besueshmërinë. Dhe në fakt janë shtuar shumë besueshmëria po. Nuk, do me thënë, e ti çfarë mendoj unë, me qënë se ju një pjesë e faktoje, si mundet njerëzit, të paktën ata që kanë humbur besimin, të kenë akses në burim të sigurt të lajmit, ose të kërkojnë një loj vërtetimi, apo të drejtojnë, po themi në këtë rast, një loj organizate, nuk do thosha sepse është e vështirë, po një faqe online apo një seksioni online. Seksioni online. Seksioni online për të informuar, për të informuar, pra për të marrë një vetë, ti si individ, ti si individ. Ne do të them problem tek ku për shembull e para un kam një eksperiencë të gjatë 20 vjeçare dhe mua deklaratat dhe premtimet e politikës në Shqipëri më risillan. Dhe unë e di shumë mirë se çfarë ke thënë ti para 20 vitesh dhe çfarë po thua. Ta ke dhënë në arkivin e vet të ta nxjerrë, por ne kemi kuptuar. Gjatë gazetare dhe për të merr disa lajme të tjera ti prapë dallon kur ka element. Po them dy elemente të faktorës. E para elementi i parë i faktorës është që nëse unë kam dhënë një premtim, unë si individ ose si institucion ripyta.
pse nuk e kam bajtur ose si e kam bajtur. E dyta ne përdorim o të dhënat nga institucione zyrtare. Pra nëse unë do verifikoj një premtim, do pyes, do shoh faqen e agjencisë së prokurimeve, do shoh buxhetin e shtetit, thesarin e shtetit, do pyes tre ekspert paktën që të jem e sigurt që ekspertiza ose leximi të dhënave të mia është i sakt, do pyes ekspert ligjor dhe ekspert ekonomik dhe pastaj do bëj dhe research nëse kam humbur diçka ose jo. Pra ti gazetare me përvojë do bësh gjithë këtë punën për ta marrë informacionin. Po ju duhet ta bëni thjesht nuk ka shans ta bëj. Kjo s'ka lidhje me gazetar me përvojë. Po sepse lajmi ndryshon, pra është një produkt i freskët, është ajo buka e freskët që t'jepet çdo ditë. Në rast se kaloi 2 muaj hiku asnjë javë, domethënë hiku, kështu që ti do e kërkosh për çdo gjë të re, se ty të bëhen investime, ty të bëhen premtime për ku e dion, për rindërtimin për shembull, apo për turizmin, apo për shëndetësinë, apo për arsimin. Apo për energjin, dhe këto janë të ndryshon, buxheti është do vit. Plot, po të pyesja dhe më parë, për pjesën se ku klikojnë njerëzit, sepse është një element që mi Fedorin kemi folë shpesh këtu në studio. Dhomat i huse, ti kur jenë online, përgjithsisht, inteligencë artificiale kupton se çfarë po kërkon ti. Sigurisht me njëherë, me një... Ti profilizohesh, kategorizohesh, dhe në atë qast, ti bombardohesh me lajme të cilat me shumë gjasa ty do të të pëlqenin dhe do të tashtonin këtë bindje. Atëherë ne punojmë dhe në këtë pikë unë desha të dija domethënë se sa njerëzit e kuptojnë asë kuptojnë këtë gjë dhe shkojnë vetë në një farë mënyrë ke lajmi rrem edhe kur e din. Ne shohim komentet e njerëzve. Pra një nga forma se si çfarë ne masim është jo vetëm ndarjet, por edhe komentet edhe angazhimet ose kur na shkruajnë në inbox se kanë frikë të shkruajnë. E kuptojmë, mos duhet mos dalë emrin tonë. Kjo është një nga format se si ne e shohim. Ajo që kuptohet dhe është, do me thënë, ne kemi mësuar që para 20 vitesh njerëzit e duan lajmin sa më thjesht dhe sa më qartë. Pra ka mundësisht që me dy fjalit e para ti t'i thuash se çfarë ka ndodhur dhe kush do të thellohet, thellohet. Një nga ndryshimet që ne kemi në raport me organizatet e tjera, ne vendosim linqe, pra nëse ti si gazetare do ta verifikosh, ti klikon, dhe ti e shikon me sytë të tu që kjo e dhëna ashtu, kjo është këtu, kjo është pra. Që është një gjë fare thjesht dhe të kursen dhe kohën e research-it të kërkimit. Po, nga ana tjetër ajo kërkon që ti ta lexosh lajmin. Qytetari në shtëpi me shumë të drejtë thotë, unë dua lajmin thjesht, sakt, qartë dhe sa më intereson mua. Ajo që unë pyes është kur ne shkojmë për shembull në porrethe, ata thonë akoma e dëgjoni jo këtë? Se ka shtëru lajmë, pra ka shtëru lajmë. E di pse, nëse dalim në atë që po thotë Klodi, pra është detyra jonë, është detyra e medjave të verifikojnë lajmet, jo e ati e dëgjusit final, pra dhe e... Së shtë pa e dhe atë që të japë është dëgjusit final. Qëfar të informuar. Mirë, po, sot që informacione dhe kanalet e komunikimit nuk janë më vetëm në përmjet televizioneve, apo vetëm në gazetave, që duhet të kenë njerëzit dhe prandaj dhe shumë organizata fokusohen të kjo gjë. Më faqë që po të ndërpres, faktoj ka marrë si pjesë e një angazhimi që ne kemi me Facebook-un, o ne bëjmë edhe në rase një portal, ka bërë një lajmë të rem, o lajmi o pas e është verifikuar, dhe deli rem i hiqet nga faqa e tyra. A mi afton kjo për ta përvinjështruar nësa i ka qenë dhe shakjës? Kjo është një formë për të treguar që ti nuk mund të abuzosh me atë të drejtë që të të është dëmë. Pra, ti ke të drejta, po ke edhe një përgjegjësi, si gazetar. Po me portalet? Me portalet, po flasë. Jo, flasë me portalet online, jo me Facebooku, se Facebooku dhe disa platformat të tila janë pak të pa menaxhueshme 100%. Po por themi, portalet të cilat drejt për drejt janë informative. Mos marim emra, por po themi një portal i njohur, i cili pa pritur bie pre e një fake news. Çfarë hapash ndërmere në mënyrë që, dhe në qoftë se ata nuk pranojnë ta heqin, a ekzistojnë hapa ligjor pastaj? Ky është problemi më i madh që ne kemi, domethënë unë jam edhe pjesë e komisionit të etikës. Problemi më i madh është kur ti ke medjave etikës duhet të ketë shumë institucione filtruese Klodi të cilat nuk i kemi. Drejt, ka pas raste për shumë të njerëz të atakuar, realisht pas një lloj fakti. Shiko, po marr një shembull të kohë. Dhe shkatruar jeta o njeriu. Po marr një shembull të kohë që po të ndërpres. Vetëm pak ditë më parë diskutonim këtu në RTS në emisionin e kolegës ton të redaksisë informacionit Blerta Tafanit pikërisht të limitet e pra red line-it. Pra ku është vija e kuqe? Dhe unë mora një shëmbull i cili më duket tipikisht shumë i ekspozuar për Shqiprinë.
po themi gazetarët ton të Kronikës së Zezë kanë një lidhje me tre njerëz në rajonet e policisë dhe çdo njeri që arrestohet atë ditë pa patur mundësinë as të gjykohet, as të dalë për gjykim, as të dalë pa fajshë. Ashtë po pikërisht të dalë pa fajshë. Ekspozohet, hidhet dhe në Google për tërë jetën atij do të mbetet arrestohet për trafikim droge apo u gjendën në lokalin e tij apo një njeri i cili pastaj next week javën që vjen ka dalë pa fajshëm. Por ama ne kemi un realisht mendoj se duhet të reagojnë dhe institucionet duhet të reagojnë në formë ligjore. Kemi shumë pak institucione pra private. Po pak, po ato duhet të përdoren. Pra fakti që ne fshihemi mbas dorës dhe mbas gishtit që ndodhi kjo gjëja dhe po kjo duhet nisë epikal. Nuk e ndërmarrin hapa ligjore. Këtë nis në rast se ti un jam pjesë e këtij shkrimi, un si individ kërkoj të drejtë. Po kërkoj të drejtën time dhe un kam të drejtë që media që e ka shkruajtur përmes një procesi ligjor gjyqësor të bëjë një tjetër shkrim dhe të bëjë një tjetër për gënjeshtrim. Po në momentin që ndodhi të njerëzit do patjetër po ti duhet të nis pra në rastin e themi më shbër mua ty tjetrit kjo gjëja do vijë, nuk do ndaloj asnjëherë. Pra nuk mund të qëndrojmë gjithmonë apatik. Arsyeja pse po e përmendim këtë është që njerëzit edhe në shtëpi kuptojnë që ky lajm i rrem nuk është kaq pa dashje. Sepse ky lajm i rrem mund të krijojë këto pasoja për figurën e një individi që nesër të ngelen si njolla dhe realisht më thënë me botën online që nuk do të di më. Kemi momenti që ka marrë vesh një keqe. Ndoshta në fund se kjo është një temë që nuk mbaron kurrë në fakt. Vajtëm? Por dua po e kemi të kaluar minutat klajt. Se është një temë shumë e bukur dhe mendoj që gjithë ata që po na dëgjojnë do jenë përballur në jetën e tyre me një lajm bombastik që i ka lënë me gojë hapur. Ju kush është gjaja që ju ka lënë vërtet që ju ka trondit? Lelinda përmendën duket ai tërmeti ishte ajo që do vitë super. Mund të kem qenë nga njerëz të vetëm që nuk kam dalë nga shtëpia dhe habitesha sepse të gjithë e kuptoja panikun e të tjerëve, por realisht mundoj të shpjegoja se nuk duhet as shpërndar lajme të tilla, se bëheni kush ka qenë lajmi më befasues që keni. Që ke hasur, që të zhdukur. Jam shumë, domethënë po një që të vjen në mendje. Një për shkak që mua më ka ngelur ka qenë akuza që i është bërë një biznesi dhe domethënë dhe media që e kishte bërë nuk kishte asnjë të dhënë dhe personi kërkonte me shumë drejtë të drejtën e tij. Dhe shantazhi pastër po thua. Shantazhi dhe ai ishte i gjithë një shantazh dhe nuk kishte asnjë të dhënë mbi cilën ti ta hidhje poshtë. Pra ishte një shantazh. Dhe këto janë raste që ti thua që të trondisin. Po patjetër. Mirë, shumë faleminderit që ishit me sot. Kurajo me këtë punë se keni shumë rrugë përpara. Lenita sigurisht të presim gjithmonë dhe të falenderoj për opinionin tënd këtu. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare për të rikthyer në pjesën e dytë të emisionit. Mos u largoni.